Asistuam në mbledhjen tuaj, a është kjo një mbledhje e përjavshme apo është ndonjë takim i veçantë? Po, takimet e klubit të ekonomistëve janë kryesisht të përjavshme, po ka edhe takime kur i mbajmë të jashtëzakonshme. Takimet e përjavshme kryesisht i diskutojmë dhe i debatojmë projektet të cilat janë në zhvillim, po ka edhe raste kur i prezantojmë projektet dhe ide të reja që klubi ka me vazhdu me i realizu. Kështu që kryesisht këto takime të përjavshme diskutohet, mbledhem ideja të reja se si këto projekte të realizohen, po ashtu klubi mbajnë edhe mbledhje të jashtëzakonshme. Kryesisht këto mbledhje mbahen për arsye se diçka jashtëzakonshme në ekonomi ndodh, ka disa ngjarje ekonomike që ndodhin ku ne duhet të mbledh me klub edhe me diskutu këto ngjarje, ose kemi një personalitet të rëndësishëm ekonomik i cili viziton Kosovën ose bën një ngjarje ekonomike në Kosovë, edhe ne mbledhemi dhe diskutojmë se si ta realizojmë si klub një event ose një organizim ku mund me ftu atë personalitet ose mund diskutu rreth asaj ngjarje ekonomike. Puna juaj, a është vazh dhe studentëve të mëparshëm të këtij universiteti? Klubi i ekonomistëve ka një rol shumë të rëndësishëm, jo vetëm në ndihmën e anëtarëve për të gjetur punë, por më e rëndësishmja mundson që anëtarët përmes forumeve, konferencave, takimeve të ndryshme brenda dhe jashtë vendit, të marrin pjesë në debate, diskutime, bashkëpunime të ndryshme, shkëmbime ideash dhe ballafaqime me probleme reale ekonomike, gjë që i bën ata më të rëndësishëm të mendojnë si qytetarë të një shoqërisë. Ju keni zhvilluar shumë aktivitete, por realisht cilat janë aktivitetet e fundit? Kove të fundit jemi marrë me finalizimin e blogu të parë nga klubi ekonomese që është realizuar nga vullnetarët e këti klubi. Kryesisht blogu ka një përmbajtje ekonomike duke përfshirë fushën ekonomisë në rajonin e Kosovës po ashtu dhe më gjërë. Përveç eventeve të fundit apo ngjarjeve të fundit në ekonomi që cilat i përmban blogu, po ashtu kemi edhe projekte të ndryshme të cilat janë të zhvilluar nga studentët e AUK-ut, të cilat do të publikohen ashtu aty. Mirpo blogu është i hapur edhe për studentë të tjerë të cilët dëshirojnë që të bëjnë publikimin në ndonjë artikulli apo një diçka e cilën e kanë zhvilluar gjatë studimeve të tyre. Përveç këtyra, a vlen edhe diçka tjetër theksohet në lidhur me këtë aspekt? Blogu do të jetë mjaftë i larmishëm, duke përfshirë këto video të cilat do të jenë të xhiruara në konferenca të ndryshme si në brenda Kosovës, mirëpo edhe në konferenca që do të zhvillohen në nivel internacional. Po ashtu do të ketë edhe video nga guest speakers apo të ftuarit që do të jenë këto brenda AUK-ut, të cilat kryesisht trajtojnë një temë ekonomike. Gjithashtu, siç e përmenda edhe më parë, do të ketë shkrime akademike, mirëpo edhe disa video edukative, të cilat do të elaborohen tutje nga studentët dhe do të publikohen si në formë të videove në blogun tonë. Sa keni bashkëpunim me shtete tjera dhe me ekonomistët atyre shteteve, sa keni shkëmbim përvojash me ekonomistët e rinj të shteteve të Europës dhe më gjerë? E theksua ma herët, është me rëndësi theksua prapë. Qëllimi jonë si klub nuk është me i kontribu veç antarëve të klubit ose studentëve të AUK-ut, po qëllimi është edhe ma i larmi, kontribu krejt komunitetit, krejt vendit. Në këtë pik është me rëndësi për neve që me bashkëpunu me universitetet tjera jashta shtetit unë, pra në rajon, mënyrë që mi u jep atyre një ide se si është me investu në Kosovë, ose si është ekonomia në Kosovë, përshkak që në këtë mënyrë i kontribuina krejt vendit. Kur bje fjallat e konferencat, ne në fakt pas dy jave kemi organizu një konferencë në Bulgari me studentët e Universitetit Amerikan Bulgar, ku kemi me shkëmby ide ekonomike edhe kemi me tregu se si është gjendja ekonomike në relacion Kosovë-Bulgari, Bulgari-Kosovë, në mënyrë që me përfitu na prej tyne edhe ata prej neve me të vërtetë se qysh është ekonomia në dy shtetet. Do na tregoni për përkrajën e profesorëve, sa ju mbështesin ata, kush ju ndihmon juve financiarisht?
klubi ekonomistëve brenda Universitetit të AUK-ut pa dyshim për krahin më të madhe ka marrë prej burimeve njerëzore, pra antarëve dhe vullnetarëve të klubit, për krahje të veçantë dhe të madhe kanë dhënë edhe profesorat e AUK-ut, profesorat të UP-s na kanë ndihmuar me organizu disa prej konferencave të ndryshme, në projekte të mëdha sigurisht kemi për krahje edhe prej organizatave buxhetore në Kosovë, pra varësisht prej ides marrin për krahje, por pa dyshim prapë mbetet vullnetarët e klubit ata që e mbajnë klubin ekonomistave në këtë standard në cilin është tani. Dhe në fund, cili është mesazhi juaj? Në fund bëjtire që gjithë studentët të bashkojnë praktikave tona, pra praktikave të zgjidhjeve të problemeve në komunitet, ne jemi të hapur për gjithë studentët që dëshirojnë të aktivizohen në këto projekte, jemi të hapur klubi ekonomistëve çdo herë për ta.